Ndëruar shikues, më mbrëmë mirë se takohemi në sezonin e ri të debatit politik argument këtu në TVM2. Reformat në gjyqësi, transferimi lëndëve në prokurorin e rregullt nga prokuroria speciale, si dhe bisedimet e pushtetit dhe opozitës për nevojën e miratimit të një ligji të ri për prokurorin themelore publike në vend janë në këtë periudhë të intensifikuara, por pa ndonjë lëvizje nga vendi, sidomos në këto momente kur Maqedonia gjendet pra para një sfide në prag të marrjes apo jo të datës nga ana e Bashkimit Evropian për të filluar bisedimet me Unionin në muajin tetor. Këto janë temat aktuale për cilat do të diskutojmë edhe në këtë panel të sontëm të debatit argument, ku sigurisht që përveç aspektit juridik do të dominoj dhe aspekti politik i negociatave dhe sonte, këto dy çështje do të diskutojmë me të ftuarit në studio, me zotin Fadil Xhelili ish gjykatës. Mirëmbrëma dhe mirë se takohemi, zotin Xhelili. Mirëmbrëma dhe mirë se u gje. Dhe Sefer Selimi, analist, mirëmbrëma Sefer, mirë se takohemi në argumentin, në sezonin e ri të këti argumenti. Sefer, do të filloj me ju, politikisht, pra palët nuk arritën as ditën e djeshme të nuk diskutohet për marveshje, por të paktën të afrojnë qëndrime të rreth propozim ligjit të ri të për prokurorin e përgjithshme themelore publike në Maqedoni. Ta ne politikisht ku qëndron problemi? Problemi është tek nevoja për padrejtësi apo nevoja për drejtësi, kush dominon më tepër? Po dominojnë interesat e ngushta partijake të të dyja partive politike fillimisht. Në që kuptim dominojnë interesat? Në kuptimin që keni dy palë të cilët janë në procese gjithësore. E para njerët ju e keni gati se të gjithë kryesinë e VMRO do përmënes në akuza nga ishtë tani më ishtë prokuroria speciale apo prokuroria speciale nëse mund të thuet ashtu si që ka ngelur si një fantom apo vetëm si një objekt dhe keni se dhe së mëjën e cila për mes këtyre proceseve gjithësore faktikisht në banë presionin edhe mbi pushtetin, mbi vëmërojen si parti politike. Unë nuk besoj që do të arrijet shumë shpejt në një marveshje në ndërmjet dy partive politike, por edhe në qofse do të arrijet ajo marveshje, do të ketë ndo një, letë themi ndo një marveshje prapa kuintave, e cila do të sjell paktën paqe të përkohshme ndërmjet këtyre dy partive më të mëdhaja konkuruese me njëra tjetërën. Andaj edhe mendoj se plus nëse shtojmë këtu që edhe lëndët të cilët i kishte prokuroria speciale tashmë janë mbartur në prokurorin publike dhe është siguruar një vazhdimësi e ndjekjes penale të atyre lëndëve. Mendoj që tani pushteti luan me kartën e vetë në negociata, në tavolinat e negociatave, duke hequr presionin e kohës apo të urgjencës që kishte për siguruar vazhdimësinë e këtyre lëndëve. Tani do të kemi, do të shohim atë luftën e interesave të brendshme partijake ndërmjet, kryesisht ndërmjet LSDM-s dhe VMRO-s, por këtu nuk përjashtohet natyrisht edhe BDI-a dhe partitë tjera të cilët kanë interesat e tyra normalisht. Po, dhe në bazë të kësaj që e thatë, ju pra cekët se do të jenë negociata si përfaqësore, të cilët nuk do të prodhojnë ndonjë ligj të standardizuar politikisht, apo... Ka shumë probleme cilët janë parimorën fillimisht. Po, negociatat i bëjmë partit politike. Partit politike për mes deputetve janë përfaqësues të qytetarve dhe është parlamenti aji cili i sjell apo i miraton ligjet. Për derisa vendoset drejtësia në negociata partijake, aty më kemi negociatat të cilët mbrojnë interesat e ngushta të partive politike dhe jo të qytetarve. Dhe andaj unë mendoj se këtu ka një krizë morale, etike, brenda për brenda këtyre negociatave, e të mos të hym në detajet tjera. Krye negociator, njëri nga krye negociatorët nga opozita, është drejt për drejt i akuzuar nga prokuroria dhe është i prekur nga lëndët të cilët vazhdojnë në këtë. Dhe une
Natyrisht që unë edhe një numër i madh i qytetarëve natyrisht që ne dyshojmë që aty nuk bëhet fjalë për interesat e qytetarëve, por bëhet fjalë për interesat personale të personave të cilët janë të përfshirë në këto lëndë. Po. Zoti Xhelili, ju në aspektin juridik mendoni se ky ligj i cili duhet të miratohet me konsenzus, po që nuk mund të arrihet ky konsenzus politik është i standardizuar? Mund të themi se me këtë ligj mund të sundoj drejtësia, apo? Po, ky ligj do duhet të miratohet dhe është domosdoshmëri duke pasur parasysh rastin e fundit me prokurorin speciale, gjithësisht me prokuroren Katica Janeva që ndodhi dhe që tani tashmë merr epilog gjyqësor, duke dështuar prokuria speciale dhe tashmë e dim se para do ditësh ajo edhe de facto edhe de jure pushoi së ekzistuari, domosdoshmërisht duhet para të miratohet një ligj për prokurorinë i cili do të jetë një balans mes asaj që ishte prokuria speciale dhe prokurisë së rregullt që është për krim të organizuar. Dhe jo rastësisht ky propozim ligj që ofrohet në versionin që është parashef formimin e prokurisë themelore për korrupsion të lartë, ashtu siç thuhet, me departament shtesë për të ndjekur krimin dhe korrupsionin. Ashtu që në far forme tjetë balans mes asaj që unis dhe atyre lëndëve, proceseve me prokurinë speciale dhe që dorën zemër akoma janë në procedurë të sipër në fazat të ndryshme të gjykimit apo të hetuesis dhe nevojës së një departamenti, si që thoni ju, suazat prokurisë rregullt, që do të merret me korrupsionin e lartë, krijekput, me barcit e funksioneve të larta shtetërore. Gjë që ka munguar deri në momentin kur u hap, dhe si kur u themelua prokuria speciale. Është domosdoshmëri që të miratohet këtë ligj, palët kalkulojnë për interesat të ngushta të tyre partijake, dhe unë mendoj se është vetëm që shikohe me siguri si duket pa mos u inkuadruar faktori ndërkombëtar dhe ndërhyrja e ti, është problem me që para forësi përmëndi se kemi funksionar të lartë të cilët janë të përfshim në lëndët e prokurisë speciale, dhe tani ato negociojnë për variantat e mundshme se çfarë do të bëhet me ligjin për prokurinë, që përfshin edhe me lëndët aktualisht që duhet nga prokuria speciale të kalojnë prokurit e rregullta dhe të vazhdoj procesuimi i tyre. Po, procesuimi i tyre. Atëre, në këtë drejtim, ta zam, çfarë ligji, a është ky ligj adekuat i cili do të mundte që të ketë hapa konkrete në këtë drejtim për të luftuar krimin dhe për të procesuar lëndët të cilët janë tash në procedurë sipër, por ka dhe një numër të madh të përgjimeve të cilët fare edhe nuk janë prekur. Ato tani janë dorëzuar në prokurorinë e përgjithshme publike, megjithatë nuk dihet se si do jetë fati i tyre, sepse këtu prap ka mosmarrveshje mes VMRO-s dhe LSDM-s, mes grupeve të punës në këtë drejtim, dhe tani VMRO-ja propozon që në krye të këtij departamenti të udhëhiqet nga një person i cili do të propozohet nga opozita, gjë që LSDM-ja sigurisht që nuk e pranon. Dhe tani, cila është ajo pika e përbashkët që duhet të jetë kompromis që të dyja palët të arrijnë një mërveshje? Çka duhet të hiqet dhe a ka kuptim të miratohet një ligj i tillë? Nëse nuk i përmbush standardet, sigurisht. Me siguri se do të duhet, domosdoshmërisht, dy partit më të mëdha të gjejnë një kompromis. Cili është ai kompromis? Çfarë duhet hiqet, çfarë duhet vendohet në këtë drejtim? Kompromisi është ajo konkretja që mungon. Sipas jush. Ashtu. Kompromisi vlerësoj që duhet të jetë ai që
lëndët që ka patur prokuria speciale, e cila tash më fushoi se ekzistuara, se ekzistuari, domosdoshmërisht do duhet të procedohen dhe të kenë një epilog gjyqësor. Kjo është qëllimi që mendoj se qeveria, mas mendimit tim, ka të drejtë për të dëshmuar se me gjitha të shteti juridik funksionon. Me gjitha vështirësi dhe peripeci që kam përcjellë këtë periudhë. Opozita, si duket, propozon shtulloj formash sa që donë në çdo kusht me shuarjen e prokurisë speciale, disi të disperzohen, mos them gati edhe të zhduken apo të humbet pesha atyre lëndve që ka inicu dhe që ka hetu prokuria speciale. Dhe gjithë kjo luftë e tyre politike zhvillohet në këto dy binar. Në propozimi që opozita të propozoj prokurorin, nuk është edhe i ri, nuk është edhe i panjohur në drejtësinë e shumë vendeve perëndimore me demokraci të zhvilluar, për shkak se atje funksionojnë mekanizmat ligjor dhe edhe prokurorët, edhe sistemi i drejtësisë krekput zhvillohet në bazë të normave ligjore. Nuk e di nëse këtu mund të aplikohet, nuk është ndonjë variant i pamundur, as i shëmtuar, është edhe i njohur, por që vetëm nëse nuk është obstruksion për qëllimet të caktuara politike, gjë që deri më tani për fat të keq partitë politike e kanë dëshmuar se më shumë bëjnë llogari për interesat të tyre, të ngushta politike dhe të politikës ditore, se sa vërtet të gjejnë zgjidhje dhe norma juridike për të funksionuar dhe për të përmisuar sistemin e drejtësisë në vend. Unë shpresoj se është humbur mjaft kohë në këtë drejtim dhe tani në prag të marrjes së datave të negociata në Unionin Evropian dhe edhe në prag të antarësimit në NATO, do të thoja, duhet partitë politike dhe politikanë të tregojnë një ndërgjegje, një përgjegjshmëri më të lartë që ta zgjidhin këtë, do të thoja, këtë çështje që ka mbetur status quo dhe vetëm se humbin kohë në përtakime të ndryshme, ndërsa zgjidhja, si duket, akoma duhet për të diskutuar dhe për të gjetur ashtu si që duhet. Qoftë edhe një ligj i keq, më falë se ferë, po të miratohet një ligj që keni fjallën, apo një ligj i standardizuar, sepse deri aty duhet sigurisht që shumë kohë dhe ajo është punë e dhimshme për të dyja palët. Me gjithatë, janë momente ku Maqedonia dhe qytetarët e saj nuk kemi kohë për të humbur edhe të sjellim vazhdimisht ligje çka do qofshin dhe çka do të jenë, ashtu siç një dekadë gati humbëm kohë me lloj-lloj ligjesh e ndryshimesh, është momenti që të tregojnë një, të reflektojnë një përgjegjësi më të lartë partitë politike dhe të sjellin një ligj vërtet të standardizuar, ashtu siç e kërkojnë edhe normat ndërkombëtare, që do të ishte edhe një hap plus dhe vendin do e afroj edhe rreth negociatave me Unionin Evropian, edhe rreth NATO-s, si procese ku Maqedonia veç më tenton me hapa të ecë kësaj rrugë. Po, se verë kështë një shkatë ndërrujë. Unë dyshet lidhem tek ajmësimi që nuk unë mësua këto 30 vitet e kalume të shtetë ndërtimit të Republikës Maqedonisë të Veriut, dhe i cili po na kthehet si bumerang vit pas viti, duke u fokusuar tek figurat dhe tek emrat e përveç. Mirë po, çfarë tregon kjo? Ne kemi problem me zgjidhje sistemore, dhe ne kemi problem me qasjen tonë dhe problemit për ta zgjidhë në thel, në esencë. Ne kërkojmë zgjidhje si përfaqësore, të cilat do të kënaqin interesat momentale të një kaste ose një grupacionit të caktuar politik, por nuk do të ofrojnë zgjedhje afatgjate
të cilët do të jenë në interes të qytetarëve dhe të cilët do të mbrojnë interesat e qytetarëve. Se në fund të ditës, kjo prokurori duhet të mbrojë interesat e qytetarëve dhe jo të politikanëve dhe partive politike. Dhe këtu rikthehemi edhe një herë tek ajo se vetë partitë politike me këtë lojë që e bëjnë rreth emrave të përveçshëm për prokuror, tregojnë se sa i kapur është sistemi i drejtësisë nga vetë politika. Dhe mosbesimi fillon prej atyre drejt gjykatës dhe drejt prokurorëve dhe gjykatësve, e jo më ku është besimi i qytetarëve kundrejt këtij sistemi, i cili duhet në fund të ditës të servoj drejtësinë ose të ndajë të mirën nga e keqja. Pra, ideja është që partitë politike duhet të marrin përgjegjësinë që të ofrojnë zgjedhje sistemore. Unë nuk duhet të ndërhyj në formulime eksakte, pasi nuk është pjesë e fushës, por në aspektin shoqëror, në aspektin e qytetarisë, në aspektin e shtetit ndërtimit, në aspektin e funksionimit sistemit politik, ne kemi nevojë për reforma të thella, cilësore dhe reale në sistemin e drejtësisë. Dhe këto reforma të thella dhe reale duhet vinë nga vullnet i fuqishëm politik, por edhe i sinqert edhe nga liderët politik, por edhe nga vetë partitë politike. Nuk mund të presim që... Propozimet sigurisht që duhet të vinë nga fella, kësaj radhe, apo? Ndigjoni, ligjet nuk të angonë vetëm partitë politike. Po, janë një mori... Pse janë partitë politike të patjetërsueshme që të vendosin për miratimin i ligjit, a do jetë ky apo... A do jetë kështu apo ashtu? Nuk është plotësisht kontestues ajo, por një ligj është thënë në të kaluarën, është vërtetuar në të kaluarën, do të vazhdoj të vërtetohet tek ne përderisa kjo do të jetë qasja, se në qofse një ligj apo një zgjidhje e një ligji sistemor nuk bëhet me gjithë përfshirjen, me një debat konstruktiv të gjatë në të cilin do të mund të kontribuojnë, jo vetëm njerëzit e politikës, por edhe ato të cilët janë jashtë asaj, për të shkëmbyer dhe për të dhënë opinione të ndryshme, ai ligj do të jetë afat shkurtër dhe siç e thash do të prodhoj zgjidhje për gjysmake si përfaqësore që do të kënaqë interesat momentale të një grupacioni të caktuar. Shembull e keni ju një grup i organizatave jo qeveritare të njohur si grupi Blueprintit dha një mori sugjerimesh për zgjedhjet ligjore të ligjit për prokurori special. Të gjitha ato u lanë në hares, të gjitha ato u haruan ashtu si që u harua për kushtimi fillestar i qeveris fillimisht për të kryuar një dhomë të veçantë e cila do të merret me hetimin e korrupsionit të lartë dhe e cila do të shfrytëzoj kapacitetet të cilat u krijuan brenda për brenda prokurorisë speciale. Ju mos harroni se brenda për brenda asaj prokurorie speciale janë harxhuar mbi 15 milion euro para të qytetarëve, në të cilat një numër i madh i atyre mjeteve ka shkuar për ndërtimin e kapaciteteve të hetuesve dhe prokurorëve dhe gjithë punonjësve administrativ brenda për brenda asaj prokurorie. Dhe ju në një moment vendosni që ato t'i nxjerrni jashtë sistemi ose t'i ktheni atje ku nuk mund t'i shfrytëzoni për punën të cilën ato janë të specializuar. Pra kjo është absurdi që mua më shqetëson edhe më bën të besoj se një zgjidhje ligjore e cila nuk do t'inkuadroj një sektor të veçantë apo sido që tjetë ajo brenda për brenda prokurorisë e cila do të merret apostafat me hetimin e korrupsionit të lartë, që nënkupton zyrtar të emruar të pushtetit, do të jetë një zgjidhje gjysmake dhe e cila nuk do të prodhoj drejtësi, nuk do ta luftoj korrupsionin i cili është problemi jetik dhe parsor me cilën përballet Republika e Maqedonisë së Veriut. Gjithmonë flasim në një periudhë që të ardhme por jo konkretisht. Pra, jeni optimist apo jo lidhur me miratimin e një ligji të standardizuar i cili do të mbronte këtë që ju thatë, do të ishte për interesin e mbarë shoqërisë këtu që njëherë për gjithmonë qytetarët t'i besojnë sistemin të drejtësisë në vend dhe pa drejtësia të transferohet në drejtësi. A mund të arrihet kjo? Pak më herët, më lejoni pak më gjërë të shtjelej. Dhe më thënë, problemi kryesor i Maqedonisë momentalisht dhe që do të vazhdoj të jetë në kontinuitet është korrupsioni dhe lufta kundrejt korrupsionit. Ju nuk mund të luftoni korrupsionin nëse nuk keni një gjyqësor të pavarur,
prej pushtetarve, prej qendrave që kanë fuqi. Dhe aktualisht ne kemi një gjyqësor I cili nuk prodhon drejtësi, një gjyqësor I cili është selektiv ndaj veprave penale, një gjyqësor që ndoshta ndjek qytetarin e thjesht, por për vepra ndoshta banale, minore, por nuk prodhon drejtësi edhe është shurth, është memec në momentin kur shteti vjedhet me miliona, kur shteti plaçkitet në formën më abuzive të mundshme prej atyre që ju është dhënë besimit menaxhojnë me paratë tona. Unë jam I thar edhe I një reforme tjetër rrënjësore që duhet bëhet brenda për brenda sistemi drejtësisë dhe ai është vetingu. Por një veting jo sipas terkut të BDI-së, një veting sipas terkut të Shqipërisë, ku partitë politike do të jenë jashtë atij procesi. Sepse ne e dim që çdo gjyqësor me përjashtime shumë të vogla, por pothuajse percepcioni I qytetarëve është që çdo gjyqtar për të arritur në pozicionin ku është dashur të kalojë nëpërmjet zyrës të njërës apo një tjetrës parti politike për të arritur atje. Dhe natyrisht që një gjyqtar I emëruar nga një sherif lokal politik nuk mund të bëjë gjyqësinë kundër ti ose kundër një kolegu të ti politikan. A mund të arrihet kjo? Mund të arrihet, nëse ka, si që thash edhe më herët, nëse ka vullnet të fort politik, por mbi të gjitha të sinqert tek liderët politik. Në këto rrethana, marë parasysh këto rrethana që jemi tani dhe kjo disponim që ekziston Maqedoni me spalve. Cilët jo vetëm për ligjin për prokurori themelore, por edhe për kodin zgjedhor, ndryshimet në kodin zgjedhor, për listat zgjedhore, por edhe për regjistrimin e popullatës, po qoftë edhe për ndonjë çështje tjetër, ato gjithmonë nuk kanë ndonjë harmonizim apo ndonjë qëndrim të përbashkët. Shumë, Maqedonia doli nga një periudhë ku për 11 vite ishte shteti kapur. Dhe nuk duhet të harrojmë që këto 11 vite dhe kthehemi mbrapa edhe 10 vite të tjera të cilët ishin po ashtu të turbullta edhe me të gjitha historitë të cilët ju I dini shumë mirë. Sot ka 3 vite ka një qasje dhe një orientim I cili në qofse mbahet në binaret e duhur mund të prodhoj rezultate në një të ardhme të afërt dhe kur e them në një të ardhme të afërt për shtetin kjo nënkupton në një periudhë 10 vjeçare në një periudhë 15 vjeçare ku ne do të kemi një shtet normal me standardet cilët ne I meritojmë si qytetar dhe atje ku dëshirojmë të shkojmë. Nuk duhet presim që do të kemi zgjidhje jo me këtë kast politike, jo me këtë qasje politike e cila është aktualisht në përgjithësi brenda për brenda politikës, skenës politike në Maqedoni, që të kemi zgjidhje afagjate të shëndosha në këtë moment. Zgjidhje do të vinë, e sidomos do të vinë, unë jam optimist në momentin kur do të fillojnë edhe negociatat me Bashkimin Evropian, sepse një e para skepticizmi është I jashtëzakonshëm tek një numër I shteteve antare për procesin e zgjerimit si proces strategjik I bashkimit evropian dhe nuk do të ketë tolerime për shtetet pretendente apo të cilët janë në negociata apo le të themi të mbyllet një sy për arsye tjera gjeopolitike si që ishte rasti me Bulgarin, Rumanin apo me vendet tjera. Prandaj unë besoj se fillimi I negociatave do të dënoj shumë politikan në aspektin që nëse nuk do të jenë në gjendje të realizojmë premtimet apo të ecim për para proceset eurointegruese, do të dënohen nga qytetarët dhe do të shpërblej ato të cilët do të ofrojnë zgjedhjet adekuate dhe që do të ketë zgjedhje reale të mira për qytetarët. Pra, zoti Xhelilin... Natyrisht, pastaj do të thënë mund të kthehemi dhe të klasim, se gjitha, natyrisht, gjitha proceset janë të ndërmidhura, edhe listat e hapura, modeli I zgjedhore, kretë këto. Zoti Xhelili, sa do të dëmton të vendin edhe juridikisht, dhe sa do të hum të besimin qytetari rëndom të kënjë drejtësi, për shumë me një liqë I cili do të ishte I kontestuashëm, sigurisht për ato. Sepse populata di pak më tepër se sa të gjithë ne edhe pse jemi ekspert në disa fusha. Ato e kuptojnë shumë më mirë sa ne situatën e krijuar. Qytetarët e këtij vendi ka kohë që kanë humbur besimin te drejtësia. Si mund të kthehet ky besim, zoti Xhelili? Vërtet sidomos tani pas së më falni pas skandalit që ndodhi gjatë muajve të verës me rastin zhvatja kur
edhe shpresa e fundit që ishte prokuroria speciale u fik para syve qytetarëve. Është vërtet se në kohën kur u themelua prokuroria speciale, u themelua në rrethana kur tashmë ishte humbur i gjithë besimi tek institucionet shtetërore. Me plasin e tash të quajtur bombave të atëheshme, tashmë u demaskua i gjithë forma e qeverisjes së qeverisë e kaluar. Dhe pikrisht ajo humbja të besimit rezultoi edhe me themelimin e prokurorisë speciale, ku njerëzit të vetmen dritë, të themi në fund të tunelit, e shihnin tek prokuroria speciale. Dhe tani me ngjarjet e fundit me rastin Zhvaqja, ku në mënyrë vërtet të palogjikshme, të çuditshme, dështoi edhe ai institucion, njerëzit tani me të drejtë sikur janë të pashpresë, të hutuar, dhe jo rastësisht dita më ditës autobusa plot që ne e lishojnë vendin dhe ikin në vendet perëndimore. Për të kthyer, shpresa, besimi, nuk është se është e pamundur, por në radhë parë, për momentin, si duket, pak ka vullnet politik të klasat politike që udhëheqin këtë vend, si qënë partijit më të mëdha politike. Çdo njëra me taktizimet e veta, sikur më shumë ban llogari për interesat të ngushta, qoftë njëra për të ruetur pushtetin, apo qetra për ta rimar, dhe të gjitha ligjet që pritet të sillen, si pjesë e reformës, ndërsa në rënditë veç është ligji për prokurorin, më pak përfshin njerëz të fushës, ekspert, njerëz të drejtësisë, dhe gjithnjë më tepër përfshin njerëz partijak. Gjë që mendoj se nuk mund të rezultoj me ligj efikas, i cili dhe tishte pjesë e reformës, dhe tishte mbas standarteve evropiane, dhe pse jo dhe të fillon të spaku të rikthej besimin e humbur të qytetarët në sistemin e drejtësisë. Ne kemi rastin përmendi para folësit të Shqipërisë, ku zhvillohet një proces i vetingut, por zhvillohet në kushte dhe kritere mjaft, do të thoja të ashpra, fillimisht të caktuara dhe të pranuara nga aktorët politik me një monitorim të faktorit ndërkombëtar. Dhe çdo prokuror, çdo gjyqtar i nështrohet atij vetingu. Ai presion që u bë klasës politike në Shqipëri nga faktori ndërkombëtar, si duket, mungon në Maqedoni. Dhe është për të çuditur pak sikur edhe angazhimi, të themi, faktorit ndërkombëtar në Maqedoni sikur është zbehur. Janë këto lojra më të mëdha gjeopolitike apo diçka e tillë, nuk e di, por pa një angazhim të mirëfillt të faktorit ndërkombëtar, elitat tona politike nuk kanë vullnet politik as disponim që vërtet sistemin e drejtësisë, por edhe më gjë, ta rregullojnë dhe ta vënë në binar të shëndosh të duhur. Seferi, para praktikisht përmendi se reformat, madje ndoshta edhe ndonjë veting më i thuk në gjykat, mund të ndodhi vetëm nëse vendi merr datë për negociata dhe me fillimin e negociatave, me hapjen e vetë kapitujve, atëre vinë dënimet, si që tha edhe për ato të papërgjeqshmit politikan që a mund të ndodhë diçka, a jeni optimist ju se para marjes datës nuk diskutohet, për pas marjes datës eventualisht në muajnë të torë, mund të ndodhin procese vetingu, pastrimi i gjykatës nga njerës të korruptuar, pastrimi i politikës në përgjithësi. Në base, kjo heshtje e faktorit ndërkombëtar mund të lidhet edhe me këtë që thoni ju, që tani së shpeti është data ashtu për një kohë shumë të shkurt, në mbyllje e syve deri në marrjen e datës,
Dhe normal se me marrin e datës, atëherë monitorimi i institucioneve të Unionit Evropian dhe të qetë me siguri një niveli më të lartë, obligimet e qeverisë për të hapur reformat dhe për të zhvillua reformat dhe të qetë një nivel më të lartë, dhe atëherë besoj se do të mund të vi kjo që thoni ju. Sistemi i drejtësisë të vihet në binar të duhur, por pa qeter duhet zhvillohet një lloj vetingu. Unë e para shumë vitesh, 3 vite ose 4 kam përmend pse jo edhe rizgjedhje, që është një nga format që i njeh, do me thamë, sistemi i drejtësisë, rizgjedhje të prokurorve dhe gjyqtarve, ku vërtet ato gjyqtarë që nuk meritojnë thjesht të jenë, apo kanë ardhur në kriteret të çuditshme. Rizgjedhje në kuptimin në çfarë do të nështrohen ato për të rizgjedhur. Rizgjedhje do të kushtohen kushteve e para për karrierën e tyre, shohim se në vendimet e tyre, çfarë vendime kanë sjellë, sa vendime ka të këputura, sa kanë zgjedhë vendime. Pastaj, si që është në Shqipëri, gjendja e tyre e pasurisë, ku komisionit të veçanta i përcaktojnë ato kritere, dhe në fund, për çdo njërin prej tyre, thuhet se del i pastër mund ta kaloj atë testin e vetingut, filtrin, apo jo, mund të vazhdoj në funksionin e prokurorit, të gjyqtarit, apo jo. Dhe unë mendoj se pa mos u bërë një filtrim i tillë, një selektim i tillë, është problem që ne të presim të funksionoj sistemi i drejtësisë dhe të funksionoj shteti ligjor në Maqedoninë e Veriut. Jo, mos shkoni më larg, për shembull edhe vetë kryeministri i Maqedonisë në një përgjigje ndaj deputetëve lidhur me çështjen e vetingut, pranoi në foltorën e parlamentit që në Maqedoni nuk ka drejtësi. Dhe vetëm një arsye pse nuk mund bëhet vetingu është për shkak të mungesës së numrit të gjykatësve. Që nga në vetë është absurd i plot. Ju nuk mundeni të pranoni që drejtësia nuk është drejtë, dhe nga ana tjetër të mos ndërmerrni hapa radikal për të ndryshuar agjendje e cila është. Dhe për këtë njohësit e rrethanave brenda gjyqësisë tregojnë që brenda për brenda sisteme gjykatave të ndryshme ka një numër i jashtëzakonshëm i bashkëpunëtorëve të ri, i personave të cilët kanë qenë në pozicione mjaft të ulta brenda për brenda gjykatës, për cilët realisht kanë bërë punët e gjykatësve në aspektin administrativ dhe janë të gatshëm që përmes një procesi më të shkurt se sa përmes procesit të akademisë të gjyqtarëve, të marrin pozicionet e gjykatësve të cilët sistemi do t'i përjashtoj, jo për shkak se ato janë të papëlqyeshëm për aspekte tjera, po për shkak se nuk e meritojnë vendin në të cilën janë. Për arsye të lidhjes me krimin, për shkak të korrupsionit, për shkak të paaftësisë profesionale, e kështu me radhë, të cilët janë kriteret, të cilët ato do duhet t'i kalojnë. Prandaj unë mendoj që pa pasur një spastrim apo një katarsë plot në sistemin e drejtësisë, drejtësia do të vazhdoj të prodhoj këtë drejtësi të cilën e prodhon në këto momente. Mirë po, prapë ritheksoj, jo si pas terkut apo si pas modelit të cilën ndoshta partit politike mund të promovojnë, por si jashtë duarve dhe jashtë kontrolit të politikës apo si pas modelit të Shqipërisë, ku është krijuar një komision i posaçëm nga antarë jashtë partive politike dhe cilët e ecin komplet këtë proces dhe ka një monitorim të drejt për drejt nga ndërkombëtarët në Shqipëri për të siguruar që procesi nuk komprimentohet nga teket tona balkanike dhe kultura jone korrupsionit dhe nepotizmit dhe zhvatjes e... Pa, mund të ndodhë që eventualisht në bas marjes e datës të ndodhë një sinjal i tillë që ndërkombëtarët të jenë më syhapur në këtë drejtim,
që një herë për gjithmonë të sundoj drejtësia dhe të reformohet gjyqësori, dërsa tani rrin pak si të strukur. Nuk e di a ju la për shtypje edhe pas skandalit për zhvatjen, ndërkombëtarët pati një kohë që nuk reaguan dhe shumë vonë filluan edhe reagimet e para nga Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që rasti duhet të procesohet, duhet të zbardhet sa më shpejt, etjer, etjer, por a jeni ju optimist se do kemi epilog të drejt për rastin zhvatja për shembull? Njërë fillimisht për se përket datës dhe çka mund sjellin negociatët në aspektin e reformimit sistemor në Republikën e Maqedonisë. Unë njërë fillimisht shpresoj dhe jam shumë optimist që data më 15 ose 17 tetor do t'i jepet Maqedonisë dhe shpresoj që ajo datë mos jetë kushtëzuar me ndonjë bisht tjetër që praktikisht do t'a bëj atë datë jo të vërtet ose jo reale për fillimin e negociatave, si që ishte rasti me votimin brenda CDU-s për Shqiprinë sot, ku jep notën pozitive për votim në parlamentin e në Bundestag, në ndërkohë që i jep edhe 9 detyra të ndryshme të cilat qeveria duhet në ndërkohë. Dritë jeshile e kushtëzuar, me një fjalë. Dritë jeshile e kushtëzuar, pikërisht. Dhe mendoj që Maqedonia i ka shansat shumë të mira karshi Shqipërisë edhe për shkak të situatës mjaft antagoniste brenda për brenda Shqipërisë. Maqedonia besoj që është në një pozicion shumë të mirë për të filluar realisht negociatat, ose në fund të dhjetorit, ose në fillim të vitit të arshëm. Dhe procesi i negociatave është një proces i cili zhvillohet, do tjetë i mundimshëm, do tjetë i gjatë, dhe unë shpresoj që tjetë sa më shkurt i mundshëm, ndërsa realisht më e shkurta e mundshme në strategjinë e përgjithshme të Bashkimit Evropian është 2025. Në qoftë se Maqedonia do të arrijë që deri në 2025-ën të përmbyllë negociatat me Bashkimin Evropian, ne do të jemi shampion. Imagjinoni ju sa kohë na duhet neve që vazhdimisht çdo vit, çdo cikël zgjedhor po flitet për marrjen e datës për antarësimin në Bashkimin Evropian. Edhe administrata e Maqedonisë sa kohë na duhet deri që të hym plotësisht si pjesë e Bashkimit Evropian. Unë nuk dua ti hum shpresat apo ti me një farë forme tua hum shpresat edhe qytetarëve, por realisht ky proces do të jetë i gjatë dhe i mundimshëm. Dhe ne duhet jemi realist me pritshmëritë tona kundrejt këtij procesi. Për shkak se proces e kam theksuar ndoshta edhe një herë tjetër në emision të Cube, procesi i fillimit të negociatave, un jam fuqimisht i bindur që do të jetë fillimi i fundit të tranzicionit politik të cilin Maqedonia e ka filluar që nga vitet e 90-ta. Dhe të gjitha kapitujt të cilët hapen me Bashkimin Evropian nuk mbyllen derisa të gjitha shtetet e miratojnë që ai kapitull është vërtet i mbyllur. Dhe kjo nënkupton dhe do të nënkuptoj edhe ndryshime sistemore të thella brenda për brenda institucioneve, të cilat politikanët do të jenë të detyruar për t'i bërë. Jo sepse duan, jo sepse kanë vullnet politik, por për arsye që të mbyllin kapitujt e negociatave do të jenë të detyruar t'i bëjnë, ose do të stagnojnë dhe do të dënohen nga qytetarët për shkak se janë të paaftë për të mbyllë ato kapitull. Dhe ajo që është më e rëndësishmja është se kapitulli 23, që është kapitulli i drejtësisë, është kapitulli i parë të cilën e hap Bashkimi Evropian me një shtet kandidat, është kjo një praktikë të cilën ka filluar 10 vitet e fundit, domethënë Bashkimi Evropian ta aplikoj. Është kapitulli i parë i cili hapet dhe është kapitulli i fundit i cili mbyllet me një shtet para se të bëhet antar. Kjo nënkupton që pa u rregulluar sistemi i drejtësisë brenda për brenda shtetit ton, ne nuk do të jemi pjesë e Bashkimit Evropian. Rasti dhe zhvatja u bën një njollë zezë. Absolutisht, atë që thashe edhe më herët, ne nuk e morëm mësimin që duheshte ta marrim. Në rregull, Gjermania ka qenë gjithmonë pro me qasje, pro ndaj marrjes datës për Maqedoninë, për Franca, Danimarka, Finlanda janë shtetet të cilat ndoshta
kanë atë skepticizmin e tyre. Përsëri po them sepse po mjafton vetëm një shtet të jetë kundër atyre. Po, mendoj që Maqedonia ka shanset shumë më të mëdha se Shqipëria në këtë aspekt, edhe për arsyen se njëra prej vendeve më skeptike, Holanda, në qishor të vitit kaluar dha dritën jeshile për hapjen e negociatave me Maqedoninë, i cili për fat të keq nuk ishte rasti me Shqipërinë, dhe mendoj që shanset janë shumë më të mëdhaja për Maqedoninë dhe jam pothuajse i bindur që do të hapen data për hapjen e negociatave do të merret. Mirë po, siç e thash edhe një herë, ajo është një proces i mundimshëm, i cilën duhet ta kaloj shteti i Maqedonisë. Por mos harroni që ky proces i mundimshëm duhet të sjell mirëqenje për qytetarët e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Pra rezultatet e atyre negociatave duhet ta sjellin Maqedoninë në ditën kur të mbyll kapitullin e 23 dhe të jetë gati për antarësim në Bashkimin Evropian, të jetë brenda standardeve në të cilën janë shtetet cilët janë antarë të Bashkimit Evropian. Zoti Xhelili, për rastin vetëm për rastin zhvatja, e theksova edhe një herë. Ne duhet përfundojmë të fokusohemi tek figurat të veçanta, të vendosim gjithë besimin tonë mbi figura individuale, si që ishte rasti për shembull me krye prokuroren speciale Katica Janeva. Ne gjithmonë do të dështojmë, gjithmonë do të humbim besim, gjithmonë do të thehemi... Me vetë faktin që krye prokuroria speciale shkarkohet nga kuvendi, shuhet gjithë institucioni, është një sistem i tillë që pastaj të gjithë ajo është produkti një krize të jashtëzakonshme politike dhe si ajo ishte vendimi për gjysmuar i politikanëve për të përfunduar në këtë mënyrë dhe për të mos pasur efekt pozitiv e gjithë kjo rëmuj që u bë 3-4 vitet e kaluara. Prandaj është shumë e nevojshme që ne të fokusohemi në sistem dhe jo në individ. Do të thënë ne duhet të kërkojmë dhe insistojmë që gjatë gjithë kohës zgjedhjet jenë sistemore, sepse është në natyrën e njeriu që njerëzit nga babzia do të korruptohen, do të cilin vendimet gabueshme, dhe ju nuk mund të alidhni të gjithë besimin e qytetarve, i cili është esencial në funksionimin e një demokracie, për një individi titular në kryet ati institucioni. Raste korruptive ka pas dhe do të ketë, jo vetëm në Maqedoni, por edhe në gjithande. Por është sistemi ai i cili mundson që kur të kapet të dënohet, përjashtohet dhe të marrë dënimin e duhur, ose kur të kapet të heshtet dhe të përfundoj me një dënim minimal apo pa u dënuar as pak. Prandaj fokusi jonë duhet jetë parimor mbi sistemin dhe jo mbi individet. Zoti Xhelili, çfarë do të ndodhi me lëndët e PSP-s? Ato u transferuar në prokurorinë e përgjithshme. Prokuroria e përgjithshme në bazë të cilit ligji tani do të procesojë lëndët e prokurorisë speciale për të cilat një kohë thoshte se përgjimet e paligjshme nuk mund të jenë dëshmi, aq më tepër për të ngritur dhe për të procesuar një lëndë kundër një personi caktuar për dyshime të këtilla apo të atilla të korrupsionit këtu. Tani me shuarjen e prokurorisë speciale, lëndët që kaluan tek prokurori i përgjithshëm, shtetëror, Joveski, do duhet të gjendet po ashtu solucion dhe form kush do të veproj dhe do të procedoj varsish nga faza në të cilën zhjo lëndë gjendet e në tutje. Së pari këtu do duhet të shifet prokurorët që ishin në ekipin e prokurorisë speciale, nëse do të ju jepen atyre që të vazhdojnë ato të procedojnë, nëse ato do të kthehen në prokurorit am, apo do të kthehen në prokurorin që me ligjin, përpozim ligjin që është dhe që duhet të miratohet, do të jenë si sektori veçant për krim të organizuar të lartë, ashtu si që është variantin përpozim. Nuk e dim akoma se çfarë do bëhet, bile në seancat e këtyre ditëve të fundit shtyhen seancat pikrisht për hit kësaj çështje. Por a ka të drejtë pala mbrojtëse që të ngris zërin dhe thotë se kërkon anulimin e seancës për shkak se
prokurori i caktuar, i cili mban lëndën në prokurorinë e përgjithshme, nuk ka të drejtë të merret me lëndën që vjen nga prokuroria speciale, kërkon prokurori special që të jetë i pranishëm aty dhe e kundër të ndodh anasjelltas, dhe gjithë kjo hamulli shkakton edhe zhagitje të proceseve. Tani një numër avokatësh, mbrojtës të dyshuarve, pikrisht ditët e fundit edhe kanë kërkuar këtë që thoni ju. Se nuk mund të me thënë një prokuror i prokurorisë së rregull të marrë veprime për një lëndë e cilë i ka takuar prokurorisë speciale, për shkak se ne dim kompetencat e prokurorisë speciale dhe lëndët që u formuan atje. Ishin nga bisedat... Po, edhe në prokurorinë themelore ka një departament që lufton krimin dhe korupcionin. Po, e vërtet, po. Por, këto lëndë ishin të dedikuara si lëndë vetëm prokurori speciale, dhe vetëm ajo kishte autorizim, në fakt edhe u formua special për këtë kategori lëndësh. Dhe tani që ajo u shuajt, është diskutabile, është për të diskutuar edhe në mesin e juristëve, se vallë mundet apo nuk mundet të veprojnë prokurorët e rregullt. Megjithatë, duke i parë këto dilema, unë jam në grupën e juristëve të them që mendoj se vetëm një departament i veçantë, në suazat prokurorisë, qoftë nëse ai do të quaj për krim të organizuar si që është aktuel, qoftë do të marrë një emër të ri si që është në propozim ligjin e tanishëm për korupcion të lartë. Ato prokurorë që do të mbesin ato, zgjidhja sistematike me ligjin, në fakt që do të sillet, të përfshi që ato të mund të vazhdojnë të punojnë këto lëndë. Për shkak se do të kenë mandat apo është si kategori kushtetuese? Nuk nëse është kategori kushtetuese, jo, jo. To do prap, duhet rregullohet me ligjin, po, duhet rregullohet pra, këtë çështje se është vendimi i gjyqësisë. Ashtu, ashtu ka me pezu çështja se prokuroria themelore në fakt më nuk ekziston. Dhe do duhet të gjejë varianta më adekuate, më e qelluar se kush do të ketë të drejtë, kompetent, që të vazhdoj procedimin e këtyre lëndëve. Për shkak se në të kundër, nëse këto lëndë mbeten dhe arkivohen pa u proceduar, humbet ma edhe gjithë ai angazhim që bëri prokuroria speciale, po humbet edhe sensi i funksionimit sa do të dobët të A mund të flejë atëherë vendimi para praktikës sillur nga ana e Gjykatës Supreme, për cilin edhe një emision tjetër ju kam pyetur, në bazë të cilit ligji do të vepron tani Prokuroria Speciale dhe Gjykata Supreme, kur të vinë lëndët në Gjykatë Supreme nga ana e Prokurorisë Speciale, që atëherë nuk mendohështë se mund të ndodhi një rast i tillë siç është zhvatja dhe të shuhet Prokuroria Speciale. Dhe tani, a mund të vlejë ai vendimi Gjykatës Supreme që lëndët të cilët i ka procesuar prokuroria speciale pas kalimit të afatit për materialet e përgjuara, ka hapur lëndë të reja, a vlen akoma i vendimi Gjykatës Supreme që ato nuk mund të procesohen më të tjetë? Çfarë do ndodhi me ato lëndë, me ato përgjime të cilët kanë mbetur akoma pa u dëgjuar? Ndoshta aty ka gjëra që me vërtet ja kanë dëmtuar shtetin dhe ja vlen të edhe duhet, po. Të jemi koshient. Sa jeni zhurmus në të drejtim si fellë juristësh, avokatësh, prokurorësh, që procesit të shtyhet për parat e ke fundit, shoqëria, opinionet, debatet, fella, duhet të gjithë të angazhohen për drejtsin. Ligji është materje e gjallë, e shënuar në letër, por që nuk parashikon edhe çdo vështirësi, çdo problem që paraqitet në implementimin e tij në praktikë dhe në jetën e përditshme. Kjo që thoni ju, me siguri se është çështje ekspertëve, nëse do mund gjithë ato lëndë që përmendet, që kanë mbetur, dhe mund të procesuohen më tutje apo jo. Në radhë parë, kjo tani është edhe vullneti politik i aktorve politik. Pra politika, për fatkeq, vendos për gjithçka. Dhe
Deri se... kur, zoti Gjelini? Deri kur? Deri kur? Deri sa ne të jemi pjesë e shteteve zhvilluara të Unionit Evropian dhe të botës perëndimore, ku sistemi ligjor, sistemi juridik, shteti ligjor, funksionon si që duhet. Ku politikant, funksionarët dhe nëmpunësit e çdo kush tjetër i nështrohet ligjit, kur të gjithë janë të barabartë para ligjit dhe kur ligji është mbi të gjithë. Derisa kemi klasa politike, funksionar, politikan, që ligjin e bëjnë dhe e përshtasin bazë interesave tyre, do të jetë zor dhe do të ballafaqohemi me këto vështirësi, me këto peripeci, me këto probleme që i kemi tani. Sefer, politikisht, çfarë mendoni për këto anullimet e seancave? Çdo ditë pothuajse kemi paralajmërime si media se mbahen seanca gjyqësore për Talir, për Titanikun, për nuk di çfarë dhe papritmas anullohet sepse jo për një arsye, avokati mungon, nuk është azhuriteti i gjykatës dhe i prokurorëve. Gjithmonë dikush mungon, gjithmonë dikush ka një pakënaqësi, një kërkesë, një... A besoni se këto procese do të kenë një epilog së shpejti? Unë vetëm mund shpresoj. Për ta ditë nuk e din, por sindikon, kjo... Politikisht kjo sindikon, si absolutisht kjo ndikon në humbjen e besimit pikëspartit të qytetarëve kundrejt institucioneve publike. Edhe si që thasht, ajo është materia esenciale në relacionet ndërmjet qytetarit dhe shtetit. Në munges të besimit të një respal kundrejt shteti, kundrejt qytetarëve, apo qytetarët kundrejt shtetit, ajo marrëdhënie nuk është e shëndosh. Dhe në një relacion të tillë jo të shëndosh, ju nuk mund të keni harmoni, nuk mund të keni mirëqenje. Dhe kjo zvaritje, kjo hamulli, kjo absurditet që ndodhen për brenda sistemit të drejtësisë, prodhon kryesisht mosbesimin, do të thënë, është katalizator i rritjes së mosbesimit. Sipas jush, lëndët e PSP-s, por dhe përgjimet të cilët nuk janë hapur akoma, do të procesohen deri në fund, apo do të mbeten si një, le të themi, një faqe e shëmtuarës, kaluarës, si mësim për politikanët e ardhshëm që mos të veprojnë më. A do t'ju falet apo jo? Do të gjejnë mënyrë ndonjë zbrastir ligjore prapë për të shpëtuar apo si? Unë them që kjo luftë duhet bëhet në më tepër fronte. Dhe kjo luftë nuk mund të zgjidhet vetëm përmes sjelljes së ligjit për prokurori e përgjithshme, qoftë përmes një neni të veçantë apo të një zgjidhjes të një institucionit veçantë, se e kemi ne për shembull drejtoririn për luftën kundër korrupsionit, e cila aktualisht është duke punuar me efikasitet të lartë dhe mbi kapacitetet e veta institucionale dhe njerëzore të cilat i kanë në dispozicion tani, por ajo e vetme nuk mund ta bëjë atë luftë. Po ja që edhe qeveria në nivel të qeverisë ka hapur një departament. Po tash ajo pak është ironike, ajo është pak ironike për shkak se nuk mund ta luftohet vetveten një ministër i cili udhëheqën një pozicion. Dhe natyrisht që korrupsioni fillon në nivelet më të larta dhe ai zbret përbrenda sistemit. Kështu që nuk mund prisni ju që një ministër i një ministrie të padisë veten ose të luftojë vetveten përbrenda sistemit. Është çesharake, është madje edhe idiote besohet një gjë e tillë. Mirë po, në segmentet të ndryshme të shoqërisë, lufta duhet të jetë në më tepër fronte. Lufta duhet të jetë në më tepër fronte dhe mbi të gjitha qytetarët duhet ta duan shtetin. Duhet vërtet ta duan shtetin dhe t'i reken luftës për të ndërtuar një shtet. Një shtet të cilën politikanët nuk janë duke ndërtuar 30 vitet e kaluar. Dhe pra të them, do të thënë, kjo duhet shkojë paralelisht edhe me rritjen e vetëdijes tek qytetarët. Rritjen e integritetit social të vetë qytetarëve, sepse shteti janë qytetarët, një shtet e bëjnë qytetarët, dhe udhëheqësit politik dalin nga po ai popull. Dhe ne në qofse nuk rrisim integritetin social të vetë qytetarëve, që ne fillimisht të fillojmë të mos jemi pranues, të nxjerrim nga kultura jone përditshme korrupsion, sepse ne kemi problem me korrupsionin.
dikundi tek 70% e të rive në Macedoni si pas një studimi, janë të gachëm të paguajnë rushvet për kryerje një shërbimi. Dhe thënë, ju keni problem kulturor me korupcionin dhe prandaj korupcionin e keni brenda për brenda sistemit, sepse ju e ushqeni atë. Prandaj themë, ngritja e vetëdijes të qytetarëve, do të thonë forcimi i integritetit social siç duhet ta quaj unë. Hapjen e listave zgjedhore për mundësimin e filtrimit të një klase ose të një kategorie të politikanëve të cilët e kanë kapur partin vetëm duke qenë duke përdorur madje edhe forma makiavelliste për qenë, do të thonë, dominant brenda për brenda partisë dhe duke qenë gjithmonë aktual apo në pozitat e larta partijake. Duhet formësimi i prokurorisë së ligjit për prokurorin e përgjithshme publike dhe vazhdimësi e lëndëve të cilat janë aktualisht në proces dhe këtyre të cilat nuk janë procesuar ende për të kthyer besimi apo të paktën për të dënuar një klasë politike e cila e ka keq përdorur pushtetin dhe për t'ju dhënë një shembull politikanëve të ashëm. Duhet nga ana tjetër të forcohen institucionet brenda për brenda. Duhet ketë vetink jo vetëm në gjyqësor, por ne duhet kemi reforma radikale edhe në administratën publike. Ne kemi një administratë publike të tembushur. Sipas disa analizave, mbi 30% e punëtorëve në administratë publike janë të tepërt. Dhe një pjesë shumë e madhe atyre janë të paaftë për vendet e punës në të cilat janë, për shkak se ne kemi një sistem të kapur partijak dhe ne kemi partizuar administratën në 30 vitet e kaluara. Eja SDSM janë mbush me ushtar partijak, eja VMRO janë mbush me ushtar partijak, eja BDI janë mbush me ushtar partijak, eja BESA, kushdo që ka ardhur në pushtet, administratën e ka mbushur me ushtar partijak dhe nuk e ka mbushur me profesionist. Sot, gjithkush mund t'ju qesh në ftyrë nëse ju i thoni aplikoni për një vend pune në administratë. Sepse askush nuk ka besim se mund të hyje të fitoj atë vend pune në bazë të kualitetit të vetë profesional, pa pasur lidhje brenda për brenda partive politike. Në thënë, lufta nuk mund bëhet vetëm në një segment. Mirë, po për të bërë atë luft, ne duhet kemi edhe vetë qytetarët të duan shtetin fillimisht, dhe të duan të ndërtojnë një shtet i cili do të ngritet mbi këto parime. Mirë, po ne nuk mund të kërkojmë për shembull politikanët të mos jenë të korruptuar, në qoftë se ne vetë si qytetar në anën tjetër shkelim ligjet dhe nuk kuthiremi përgjegjësive. Apo aq më keq kërkojmë shërbime nga politikanët të cilët nuk janë në përputhje me normat ligjore. Dhe pastaj jemi të kapur prej tyre, po natyrisht që jemi të kapur. Çfarë mund të ndodhë nëse vendi në tetor sërish nuk merr datë? Nëse i referohemi deklaratave të fundit të opozitës. Mire, opozita ka trumbeton me të madhe, opozita ka probleme të mëdha me kredibilitetin e vetë partijak. Opozita pavarësisht asaj që ka probleme të mëdha, ajo vazhdimisht trumbeton se datë nuk ka në tetor. Ku ajo bazohet që nuk ka datë në tetor dhe çfarë nëse ndodh ajo? Unë nuk e di sa mund të lidhemi për fjalës së një partie politike e cila në aspektin ndërkombëtar është ende e izoluar. Thënë, ende e marginalizuar për shkak të mos reformimit dhe mos ndryshimit të qëndrimeve retrograde që i ka kundrejt politikës së përgjithshme apo orientimit strategjik të Macedonisë. Opozita ka ende probleme me riformatimin e qasjes së saj kundrejt marrëveshjes së Prespës, kundrejt orientimeve strategjike të Macedonisë. Dhe kredibiliteti asaj është i diskutueshëm dhe unë nuk duhet të diskutoj nga prizmi i partisë opozitare. Sa realisht do dëmtohet vendi në këto momente nëse nuk merret datë? Nëse nuk do të ketë datë, do të jetë një spirale shumë e rrezikshme për Maqedoninë. Do të jetë një spirale shumë e rrezikshme jo vetëm për Maqedoninë, por për gjithë rajonin. Ne kemi zhvillime gjeopolitike të cilët janë të rrezikshme për gjithë rajonin. Janë lënë hapësirë për aktor të tretë, të katërt, të cilët mund të shfrytëzojnë këtë moment dhe të rikthejnë rajonin në gjendjen
e më parshme. Pra, në një gjendje konfliktuoze me probleme ndërmjet fqinjve të ndryshëm dhe ta ndryshojnë edhe orientimin e tyre strategjik përmes sjelljes në pushtet të elementeve retrograd dhe elementeve të cilët janë regresiv në politikat. Prandaj unë besoj që unë jam i bindur që liderët e Bashkimit Evropian janë shumë të informuar dhe janë shumë të përgjithshëm në vendimet të cilët do t'i marrin, sepse në fund të fundit ne jemi pjesë e Evropës në aspektin gjeografik dhe jemi paralagje gjitha shtetet të rrethuar me shtete të Bashkimit Evropian. Dhe një krizë në lagjen tuaj, një krizë në fqinjin tuaj të parë, nuk mund të sjellë rahati në shtëpinë tuaj. Prandaj unë besoj që qasja e liderëve evropian do të jetë serioze ndaj Shqipërisë, edhe Maqedonisë së Veriut, por shpresoj edhe Shqipërisë për shkak se Shqipëria në këto momente ka gjasat më të vogla në krahasim me Maqedoninë për të marrë datën për fillimin e negociatave dhe do të rikthejnë edhe besimin e shteteve dhe klasës politike edhe në Maqedoni kundrejt Bashkimit Evropian, sepse nëse nuk do të ketë një datë pas dy sakrificave të mëdha të cilat i bëri Maqedonia e Veriut me ndryshimin e emrit dhe lidhjen e marrëveshjes për fqinësi të mirë me Bugarinë, do të ulë kredibilitetin e Bashkimit Evropian tek klasa politike dhe këshillat qëllim mira ndoshta nga Bashkimi Evropian do të jenë irrelevante për shkak se Bashkimi Evropian nuk do të qëndrojë premtimeve të cilët ajo i jep. Dhe këtë më mirë, kjo më mirë mund të reflektohet përmes raportit fundit të Komisionit Evropian, i cili jep rekomendim të qartë për fillimin e negociatave me Maqedoninë e Veriut. Dhe aq më shumë do të minoj kredibilitetin e Bashkimit Evropian në sy të vendeve tjera të cilët kanë ende konteste të pasgjidhura, dhe këtu e kam fjalën për Kosovën dhe Serbinë, dhe që të dyja shtetet në rrugtimin e tyre apo në qëllimin e tyre për qenë antarët Bashkimit Evropian janë të gatshme të bëjnë kompromise dhe sakrifica për hir të atij rrugtimi dhe për hir të integrimit si rajon brenda vendeve Bashkimit Evropian. Qartë. Zoti Xhelili, aspektin gjeopolitik e dëgjuam, çfarë me pjesën juridike në rast të mosmarrjes së datës, sepse kushti i vetëm për marrjen e datës sipas Bashkimit Evropian është miratohet ligji për prokurorinë themelore publike dhe të zbardhet rasti i zhvatja. Po, edhe unë nga natyra jam optimist dhe besoj se do të reflektojnë faktorët politik, jo rastisht Unioni Evropian ka hapur kapitullin e 22 dhe 23 që kanë bënë me çështjen e sigurisë dhe drejtësisë. Për shkak se duhet të jemi koshient dhe të pranojmë këto di kapituj, çështja e sigurisë, që në kupton edhe sigurinë dhe lirinë e qytetarëve, që është në ngushtë e lidhur me drejtësi, janë elementet kyçe, faktorët kyç për funksionimin normal të një shteti. Nëse këto nuk i ke, nuk ke çka kërkon në segmentet në fushat tjera të shoqërisë. Jam optimist se tani me datë 16-17 kur përmendet në tetor, po besoj se do të jepet data, jo edhe shumë se e meritojmë ne, por nga njëherë politikat e Unionit Evropian, e Shteteve Bashkuara të Amerikës, në periudat të caktuara janë edhe më fleksibile. Din nga njëherë edhe çështjet mos i shohin në për gishta, që themi ne, dhe tolerojnë, dhe unë jam optimist se me marrjen e një date për negociata, gjithçka do të vëhet në binar të caktuar.
do të filloj të funksionoj dhe të sillen ligjet që janë pjesë e domosdoshme e reformës që duhet t'i bëj Maqedonia e Veriut si shtet, tashmë që ka marrë datë dhe aderon apo don ka hyrë në rrugë të aderimit dhe të antarësimit të plotë të Unionit Evropian. Mosmarrja eventuale, se u përmend, e një date të tillë, unë mendoj se mund të sjellë kriza të thella, mund të vazhdoj kjo agoni, mund të vazhdoj kriza edhe politike, po edhe ekonomike, se në nga një herë kemi arruar edhe krizën ekonomike, ku varfria është e skajshme, do të thoja, një numër i madh i qytetarëve me zi përballojnë muajin, dhe nuk dihet se në çfarë turbulenca mund vi, por me gjitha të unë mendoj se procese retrograde nuk do të lejohet, dhe se Maqedonia tashmë dorën në zemër është futur në binar drejt NATO-s dhe Unionit Evropian, dhe nuk do të mund të ketë devijime, ndërsa as faktori ndërkombëtar për interesa të mëdha geostrategjike nuk do të, besoj se nuk do të lejoj që Maqedonia të futet në kriza tjera, dhe do të jap përkrahje që të vazhdoj rrugës së eurointegrimeve dhe me ata edhe rrugës së reformave. Sa i përket reformave në drejtësi, dorën në zemër për momentin shumë pak janë anashkalu, në fakt shumë pak janë përfshi, janë anashkalu të them njerëzit kompetent, njerëzit e drejtësisë, dhe në gjitha këto ekipet negociuese, gjitha komisionet që përpilojnë në ta pjesë të ligjeve që janë pjesë e reformës, shumë pak përfshin mesin e tyre avokat, gjyqtar, po gjyqtar, pensionist, profesor, universitar, ose edhe kur përfshihet dhe një, përfshihet vetëm sa përsyje faqe, apo qofse është, në me tha, i një vije, apo përkras i një vije caktuar politike. Domosdoshmërisht duhet në reform të përfshihen njerëz ekspert, njerëz të fushës dhe zëri i tyre të jetë vendimtar në reforma të mirëfillta. Ne duhet shpresojmë dhe qemi optimist se me gjitha të Maqedonia domosdoshmërisht dhe duhet filloj me reforma të mirëfillta dhe sistematike, ajo për me reforma të kosht shkurtra apo për mbrojtje të një interesi apo të një tjetëri, si përfaqësor. Dhe kanë mbetur edhe disa minuta deri në përfundim të këtij debati, se Sefer disa herë përmende pjesën e kodit zgjedhor apo listave të hapura, mënyrës njësive zgjedhore, zvoglimit, rritjes së njësive zgjedhore. Çfarë mendoni ju, me që unë e përmenda që parë se subjektet politike nuk mund të dakordohen për shumë çështje, po unë për vete jam skeptike që mund të kenë një pikë përbashkët, paktën edhe për ndryshimet në kodin zgjedhor, me cila është formula më adekuate për të mundjanuar ato, si të themi, fitoret e mëdha, por të gjitha partitë politike të cilët dogarojnë. Nësa një si zgjedhore do ishte më mirë me listat hapura, gjysmë të hapura, mendoni ju se partitë politike do dakordohen për këto që t'ja fusin thikën shpinës? E para njerë, status quo-ja të cilën e prodhon ndër vite kjo ky model zgjedhor, është vetëm tregon iniciativë, është po, vetëm bisedohet për këtë pjesë, do kemi sigurisht debatet të tjera, po, por një pytje në përmbyllje. Aktualisht, ky model zgjedhor prodhon një status quo, e cila nuk jep ndryshime, hajde të themi, më të mëdhaja. Ky model zgjedhor reciklon zgjedhje pas zgjedhjesh, të njëjtat rezultate, të njëjtat rezultate, të njëjtat politikan, të njëjtat
debate politike të njëjtat probleme të cilët në pafundësi nuk gjejnë zgjidhje. Pra do të thënë, një formë për ta thyer këtë status quo është edhe ndryshimi i modelit zgjedhor. Unë nuk do të dua të hyj në analizën e modeleve zgjedhore në sa një si zgjedhore duhet ndahet Maqedonia, sepse është një debat i cili është aktualisht duke u zhvilluar dhe më tep gati se të gjitha modelet kanë... Tani flasim në këndvështrimin tonë shqiptar, si shqiptar në Maqedoni, çfarë modeli do na konvenon të ne si shqiptar? Neve si shqiptar do të na konvenon të ajë model cili u konvenon qytetarve Maqedonas. Dhe ne duhet shofim që duhet ta hekim atë prizmin tonë vetëm prej perspektivës etnike të shohim gjërat dhe të marrim përgjegjësinë shtetformuese që e kemi si nëse duam të jemi shtetformues, ta marrim atë përgjegjësinë shtetformuese dhe të shohim se cili model zgjedhor prodhon rezultate më të mira në aspektin e përfaqësimit të qytetarëve si qytetar, sepse në ditën e votimit vota juaj është e barabartë me votën e çdo vote tjetër, çdo qytetari tjetër tamam. Dhe prandaj them modelet e ndarjes në njësi zgjedhore duhet shihen, duhet diskutohen edhe më tepër për shkak se kanë gjitha argumentet pro dhe kontra, por ajo që nuk duhet lejojmë ndodhe është që gjatë këtij ndryshimi, sepse patjetër që do duhet të ketë një ndryshim për kodin zgjedhor, edhe pse shumë rënd i arritshëm, është që listat zgjedhore të jenë të hapura. Qoftë gjysmë të hapura, qoftë të hapura. Cilado prej këtyre dy kombinimeve, në shumë më i preferuar do të ishte modeli i listave komplet të hapura, por që është gati se i pamundur, misioni të paktën, pamundur për momentin. Të paktën në këtë moment, ndoshta edhe gjysmë të hapura do të ishin një hap i mbarë. Dhe ky do të jetë një prej modeleve apo një prej atyre betejave të cilat e them unë, që do të prodhoj një klasë politike më kualitative. Këtë e them për shkak se qytetarët do të kenë në mënyrë të drejtë për drejtë të votojnë për kandidatët të cilët do të jenë në listë zgjedhore në bazë të preferencave të vetë votuesve dhe jo në bazë të preferencave të liderëve politik të cilët i vendosin kandidatët në numrat fituese brenda për brenda listave të tyre me modelin aktual që është. Këthem se do të ketë rritje në kualitetin e përfaqësimit të qytetarëve, është edhe nga arsyeja se jo çdo kush tani do të merë guximin që të hyjë një gare zgjedhore nëse nuk është i bindur në kualitetet e veta dhe aftësit e veta dhe popularitetin e vetë brenda për brenda qytetarëve. Kjo në mënyrë të drejt për drejt do t'ja hek edhe atë të drejtën ekskluzive në të shumtën e rasteve të cilën e ka pas lideri partiz dhe një grup i caktuar i ngusht në parti për të vendosur se kush do t'jenë përfaqësuesit e qytetarve dhe me këtë thyet një monopol i cili ka kthyer partin politike në një, unë preferoj të quaj në një model feudal të administrimit. Besoni ju të paktën deri në zgjedhjet e ardhshme nëse ato do të mbahen dhjetor ashtu siç janë zgjedhjet e rregullta, pra në muajin dhjetor vitin e ardhshëm mund të arrihet ndonjë lëvizje në këtë drejtim me subjekteve politike për të miratuar një ndryshim në kodin zgjedhor. Dojmos që do duhet të ketë një ndryshim. Dojmos që ky debat të mbahet i gjallë në opinion dhe të bëhet presion kundrejt klasës politike. Është lajm i mirë për mua angazhimi edhe i presidentit në mënyrë të drejtë për drejtë për të iniciuar këtë debat edhe për të dhënë një shtys ndryshimit të modelit zgjedhor. Unë mendoj që janë pjekur kushtet edhe mendoj që edhe shumë më herët shoqëria civile ka pasur kërkesë që të hapen listat e votimit, mirë po tani besoj që janë pjekur kushtet edhe mbrenda për brenda qytetarve, ky model është më i popularizuar dhe më i pëlqyer me aq sa kam arritur unë të vërej edhe në teren, po edhe në përmes anketave të ndryshme, dhe në qoftë se do të ketë presionin e duhur edhe në ndoshtë me ndihmën e faktorit ndërkombëtar, por edhe gatishmërinë e liderve për të treguar se janë të gatshëm të reformohen pikë spari brenda për brenda partive, se ajo do t'ju ndihmoj të reformohen brenda për brenda strukturave të veta partijake, atëherë besoj që ka gjasa
gjasa të mira që ta arrijet një. Lejoni dy fjalë kur jemi te reforma zgjedhore, mendoj se Maqedonisë për momentin i duhet një njësi zgjedhore dhe me lista të hapura. Përse jam i tharë i këti modeli? Të gjithë shtetet që janë multinacionale, si që është Maqedonia, duhet të ketë një njësi zgjedhore ku çdo vot do të ketë të njëjtën peshë dhe nuk do ketë mundësi të digjen votat e ndonjë bashkësie etnike më të vogël apo ndonjë partije më të vogël. Maqedonia për momentin me këtë model zgjedhor 6 njësi vetëm se favorizon partijit të mëdha, për shkak që sistemi i donte që është në fuqi favorizon ato parti të mëdha ku partijit e vogla që mërën numër të vogël në për 6 njësi zgjedhore po shkojnë kontë dhe ato digjen dhe jo rastisht partijit kur janë në pozitë propagandojnë se do bëjnë ndryshime, por kur vinë pastaj në pushtet, sikur e harrojnë këta. E njëjta sikur me listën, pastrimin e listës zgjedhore. Listës zgjedhore. Pikrisht. Pikrisht puna e njerëzve po. Për shkak se sikur ato vota pastaj kanë bllafur. Ndërsa elementi i ditë, shkurt që duhet ta them, që përmendi para folsi, me lista të hapura. Po ashtu është dëshmuar në shumë vende që në këtë stadium të zhvillimit demokratik, kapaciteteve demokratike të një vendi, shumë do të kështë qënë do me thanë se në demokratizimin në radhë partë të partive, se dorën në zemër, partit janë ato që ushtrojnë pushtetin dhe nga këto më varet edhe shkala e demokratizimit të një shteti. Shumë do të shërbente reformimit të partive, gjë që ne këto 30 vite nga pavarësimi e kemi pase shumë vështirë partit mërin hapa për të demokratizuar brënda për brënda dhe duke për të decentralizuar për të decentralizuar dhe për të reformuar dhe për në një sistem të demokratik të garimit ku çdo kush mund të garoj dhe për funksionet partijës dhe çdo kush mund të zgjidhet. Këtu të gjithë ato funksionar me ndikim kreu i partijës, ato një herë kur futën në kreun e partijës, pas ta janë problem të shembësh. Me vota, me listat e hapura, në fakt, në votime, aty veç do të matet edhe autoriteti dhe kredibiliteti i tyre edhe në strukturat partijës, po edhe si funksionar të lartë që kanë ushtruar në një funksion shtetëror. Vetëm duhet të rithekësoj edhe një herë që debati do të tek do të vi debati rreth modeleve zgjedhore të cilat Maqedonia duhet të vi dhe e theksova që gjitha këto modele edhe me 6 njësi, edhe me 5 njësi, edhe me 3 njësi, edhe me 1 njësi, po edhe një që është me 8 njësi, kanë argumentet pro dhe kundër. Sa për ilustrim, për shembull, pse do të vija unë në pikpyetje që modelin me 1 njësi zgjedhor. Është e para për shkak se ajo humb sensin e përfaqësimit të qytetarëve në aspektin e asaj se kush është deputeti im që do më përfaqësoj mua për shembull në Dibër, në Gosivar, ose në Veles, ose në Struk. Do të jetë koncentrimi më i madh tek strumbullari më i madh i votave. Dhe numri i kandidatëve do të dalin, natyrisht do të dalin prej aty në vendeve ku strumbullari i votave është më i madh. Dhe do të na shkalohen për shembull vendet rurale. Nëse janë me listat gjdo, hapura, po, mund të dalin edhe ato, në varësisht kush ku do të marrë votën. Janë për atë të them se ky debat është shumë i gjerë dhe tash unë mendoj që ka nevojë për një trajtim cilësor, jo vetëm në opinionin publik, po edhe nga vetë partit politike, sepse partit politike gjenë e parë që do të bëjnë në gjatë diskutimeve apo analizave të modeleve zgjedhore do të bëjnë simulimin e votave dhe sa deputet do të marrin me sa njësi zgjedhore. Dhe në basta saj do t'i vendosin pozicionin. Dyshon që se kanë bërë këtë deri më tani? Jo, i kanë bërë ato, natyrisht që i kanë bërë, por është, pra të them, është janë pozicione ende të paqartësuara plotësisht edhe prej partive politike, por edhe opinioni nuk është i informuar mjaftueshëm me gjitha argumentet edhe pro edhe kundra gjitha këtyre modeleve që të mund të vendoset një
një presion, le themi, publik më i madh drejt njërit apo tjetrit model zgjedhor. Mirë, kaq kemi kohë, unë ju falenderoj shumë për praninë tuaj sonte në argument, shpresoj se do të qemi edhe radhëve të tjera, sigurisht edhe me tema të tjera, zotë Gjelili, faleminderit. Sefer, faleminderit shumë, dërsa ju të nderuar shikues, ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët deri në takimin tonë të radhës. Natën e mirë dhe miru pafshim.